Bismillahirrahmanirrahim të ndëruar vëlezër dhe motra, sot gjendemi pare një dukurie ku shikojmë se në rjetët sociale shumë pre muslimanve, shumë pre besimtarve, përthuaj se për shfaqin gjithë shka që ata kanë mundësi të shfaqin duke përfshirë këtu dhe jetën private, madhe duke përfshirë këtu dhe rritë dhe adhurimet e ndryshme, duke shfaqër gjithë shka që ata ka mundësi të shfaqin. Por nuk është vetëm kjo, kemi dhe një dukur i tjetër, kur shikojmë se pëthuaj se, që është këthyre në form artistike dhe në form spektakli, më te për përjapim rëndësi, vëmëndje se njerëzve, se sa intimitetit që ka humbur apo zbehur me Zotin ton, intimitetin në adhurimet tona, intimitetin në lutjet tona, intimitetin në rrite tona, intimitetin për ato momente të vëçanta që duhet të zjedhim për tu vequar me Zotin ton me adhurime të ndryshme, me analiz për vetëve ton, për kurimin e zemrave tona, për regulimin e mendimeve tona, për përzjedhin e fjallëve tona, për menagjimi e veprimeve tona për rregullimin e raporteve tona, të gjitha këto janë më të rëndësishme se spektakli dhe ana artistike. Të gjitha këto janë më të rëndësishme se shfaqja e jetës tonë atyre gjërave që njerëzit e tjerë nuk kanë se shikojnë, ai shumë gjëra nga jeta jote private, duke qenë se ne nuk e dimë a imi të pranuar të Allahu apo jo, na i ka pranuar Zoti adhurimet apo jo, atëherë le të japim më shumë rëndësi Zotit ton, adhurimeve tona, rriteve tona, zemrës, pastrimit të zemrës, kurimit të zemrës, pastërtisë të shpirët, këthjelimit të brendshëm, që të imi vërtet besimtar të pranuar të Allahu subhanahu wa ta'ala.